Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë që të lusim së bashku Rozaren e Gjakut të Çmuar të Jezu Krishtit dhe Litanitë. Në këtë lutje ia paraqesim Zotit të gjitha nijetet dhe kërkesat e juaja. Në emër të Atit e të Birit e të Shpirtit Shenjt. Amen. Gjak tejet i çmuar i Jezu Krishtit. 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 Gjak tejet i çmuar, shpëtoje botën. Eja, o Shpirt Shenjt, mbushi zemrat e besimtarëve të tu, e ndiz në ta zjarrin e dashurisë sate. Dërgoje Shpirtin tënd, o Zot, e çdo gjë do të krijohet dhe ti do ta ripërtrish faqen e tokës. Të lutemi. O Zot, ti që ke mësuar zemrat e besimtarëve të tu përmes dritës së Shpirtit tënd, bëj që i njëjti Shpirt të na japë shijen e dashurinë për të mirën dhe të na mbushë gjithmonë me ngushëllimet e tij hyjnore, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Besojmë në Hyjin, Atin e Gjithëpushtetshëm, Krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, Birin e Tij, një të vetmin Zotin tonë, i cili u zu për virtyt të Shpirtit Shenjt, u lind prej Virgjës Mari, pësoi mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiq e u varros, zbriti në ferr, të tretën ditë u ngjall së vdekuri, u ngjit në qiell, rri në të djathtë të Hyjit, Atit të Gjithëpushtetshëm, andej do të vijë për të gjykuar të gjallët e të vdekurit, besoj në Shpirtin Shenjt, Kishën e Shenjtë Katolike, Shoqërinë e Shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Gjaku i çmuar që pikon nga koka e shenjtë e Zotit tonë Jezu Krisht, tempulli i urtisë hyjnore, tabernakulli i dijes hyjnore dhe drita e qiellit dhe e tokës, na mbuloftë sot e përgjithmonë. Amen. O gjak tejet i çmuar i Zotit tonë Jezu Krishtit. Shëroj plagët në zemrën tejet të shenjtë të Jezusit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, Tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Misteri i parë, Dora e djathtë e Zotit tonë Jezu Krisht gozhdohet në kryq. Për plagën e çmuar të dorës së djathtë dhe përmes dhimbjes së shkaktuar nga gozhda që ka shporuar këtë dorë, gjaku i çmuar i dalë nga aty, ktheftë shumë shpirtra dhe shpëtoftë mëkatarët e botës. Amen. O gjak tejet i çmuar i Zotit tonë Jezu Krishtit. Shëroj plagët në zemrën tejet të shenjtë të Jezusit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë Dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Gjaku i çmuar që pikon nga koka e shenjtë e Zotit tonë Jezu Krisht, tempulli i urtisë hyjnore, tabernakulli i dijes hyjnore dhe drita e qiellit dhe e tokës, na mbuloftë sot e përgjithmonë. Amen. Misteri i dytë. Dora e majtë e Zotit tonë Jezu Krisht gozhdohet në kryq. Për plagën e çmuar të dorës së majtë dhe për dhimbjen e shkaktuar nga gozhda që ka shporuar këtë dorë, gjaku i çmuar i dalë nga aty, i shpëtoftë shpirtrat e purgatorit dhe i mbroftë shpirtrat në agoni nga sulmet e shpirtrave djallëzorë të ferrit. O gjak tejet i çmuar i Zotit tonë Jezu Krishtit. Shëroji plagët në zemrën tejet të shenjtë të Jezusit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplotë Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Gjaku i çmuar, që pikon nga koka e shenjtë e Zotit tonë Jezu Krisht, tempulli i urtisë hyjnore, tabernakulli i dijes hyjnore dhe drita e qiellit dhe e tokës, na mbuloftë sot e përgjithmonë. Amen. Misteri i tretë. Këmba e djathtë e Zotit tonë Jezu Krisht gozhdohet në kryq. Për plagën e çmuar të këmbës së djathtë dhe për dhimbjen e shkaktuar nga gozhda që ka shporuar këtë këmbë, gjaku i çmuar i dalë nga aty i mbuloftë themelet e Kishës Katolike ndaj planeve të mbretërisë së errët dhe shpirtrave djallëzorë. Amen. O gjak tejet i çmuar i Zotit tonë Jezu Krishtit. Shëroji plagët në zemrën tejet të shenjtë të Jezusit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, U bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Gjaku i çmuar që pikon nga koka e shenjtë e Zotit tonë Jezu Krisht, tempulli i urtisë hyjnore, tabernakulli i dijes hyjnore dhe drita e qiellit dhe e tokës, na mbuloftë sot e përgjithmonë. Amen. Misteri i katërt. Këmba e majtë e Zotit tonë Jezu Krisht gozhdohet në kryq. Për plagën e çmuar të shkaktuar nga gozhda që ka shporuar këtë këmbë, gjaku i çmuar që ka dalë nga aty, na mbroftë në të gjitha rrugët tona, ndaj planeve dhe sulmeve të shpirtrave djallëzorë dhe agjentëve të tyre. Amen. O gjak tejet i çmuar i Zotit tonë Jezu Krishtit. Shëroj plagët në zemrën tejet të shenjtë të Jezusit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Gjaku i çmuar që pikon nga koka e shenjtë e Zotit tonë Jezu Krisht, tempulli i urtisë hyjnore, tabernakulli i dijes hyjnore dhe drita e qiellit dhe e tokës, na mbuloftë sot e përgjithmonë. Amen. Misteri i pestë. Kraharori i Zotit tonë Jezu Krisht shporohet. Për plagën e çmuar të shkaktuar në kraharorin tënd tejet të shenjtë dhe për dhimbjen e shkaktuar nga heshta që ka shporuar këtë kraharor të shenjtë, gjaku i çmuar dhe uji i çmuar që rrjedhin nga aty, i shërofshin të sëmurët, Ndihmofshin shpirtrat në agoni, zgjidhshin problemet tona dhe na tregofshin rrugën që na çon tek Zoti në lavdinë e përjetshme. Amen. O gjak tejet i çmuar i Zotit tonë Jezu Krishtit. Shëroj plagët në zemrën tejet të shenjtë të Jezusit. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Na shpëto ne dhe botën mbarë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Gjaku i çmuar që pikon nga koka e shenjtë e Zotit tonë Jezu Krisht, tempulli i urtisë hyjnore, tabernakulli i dijes hyjnore dhe drita e qiellit dhe e tokës, na mbuloftë sot e përgjithmonë. Amen. Të falemi mbretëreshë, Nëna e mëshirës, jeta ëmbëlsimi e shpresa jonë, të falemi, ty të thërrasim ne të shkretët, bijtë e Evës që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lot, deh pra pajtorja jonë, ata sy të mëshirshëm të tu, silli prej nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tënd, pas kësaj shkretie na e kallëzo, o e dhimbshmja, o e buta, o e ëmbla, Virgjra Mari. Amen. Të lutemi. O gjak tejet i çmuar i Jezu Krishtit, ne të lavdërojmë, të nderojmë dhe të adhurojmë për beslidhjen e përjetshme që i sjell paqen njerëzimit. Shëroji plagët në zemrën tejet të shenjtë të Jezusit, ngushëlloje Atin e Gjithëpushtetshëm në fronin e tij dhe pastroji mëkatet e botës mbarë. E gjithë toka të nderoftë. O gjak i çmuar, ki mëshirë për ne. Amen. Zemër tejet e shenjtë e Jezusit. Ki mëshirë për ne. Zemër e papërlyer e Marisë. Lutu për ne. Shën Jozefi, fati i Marisë. Lutu për ne. Shenjtërit Pjetër e Pal. Lutuni për ne. Shën Gjoni në këmbët e kryqit. Lutu për ne. Shën Maria Magdalenë. Lutu për ne. Gjithë luftëtarët dhe ndërmjetësuesit e qiellit. Lutuni për ne. Gjithë shenjtërit e mëdhenj të Zotit tonë. Lutuni për ne. E gjithë ushtria qiellore. Lutu për ne. Legjioni i Marisë. Lutu për ne. Litanitë e gjakut të çmuar të Jezu Krishtit. O Zot, ki mëshirë për ne. O Zot, ki mëshirë për ne. Jezu Krisht na dëgjo ne. Jezu Krisht na dëgjo ne. O Zot Atë qiellor. Ki mëshirë për ne. Zot Bir shpëtimtar i botës. Ki mëshirë për ne. Shpirti i Shenjtë Zot. Ki mëshirë për ne. Trini Shenjte një i vetmi Zot. Ki mëshirë për ne. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit, gjak i shpëtimit tonë. Mbulona ne dhe botën mbarë. Oqean i gjakut të çmuar i Jezu Krishtit. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, i mbushur me shenjtëri dhe dhembshuri. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, forca dhe fuqia jonë. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, besëlidhje e përjetshme. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, themel i fesë së krishterë. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, mburoja e Zotit. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, mirësi hyjnore. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, terrori i demonëve. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, ndihmëtari i të skllavëruarve të mëkatit. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, verë e shenjtë. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, fuqia e të krishterëve. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, kështjellë e Kishës Katolike. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, fe e vërtetë e të krishterit. Lirona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, gjak shërues. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, gjak i vajimit. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, guximi i fëmijëve të Zotit. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, komandant i ushtarëve të Zotit. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, gjak i ringjalljes. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, pije e engjëjve të qiellit. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, ngushëllim i Hyjit Atë. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, fuqi e Shpirtit Shenjt. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, rrethprerje e të drejtëve. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, paqe e botës. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, dritë e qiellit dhe e tokës. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, shenjë e besëlidhjes hyjnore. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, shpresë e fëmijëve të pafajshëm. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, ushtri qiellore. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, themeli i botës. Shpëtona ne. Gjak i çmuar i Jezu Krishtit, mëshirë e Hyjit Atë. Shpëtona ne. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Laji mëkatet e botës. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Pastroje botën. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit. Frymëzona ne si të të ngushllojmë. Të lutemi. O gjak i çmuar i Jezu Krishtit, çmimi i shpëtimit tonë, ne besojmë, ne shpresojmë dhe kemi besim në ty. Liroi po të përgjërohemi të gjithë ata që janë skllevër të shpirtrave të këqij. Mbroj shpirtrat në agoni kundër sulmeve të shpirtrave të këqij dhe priti ata në lavdinë e përjetshme. Ki mëshirë për botën mbarë dhe na jep forcën që të adhurojmë dhe të ngushllojmë zemrën e shenjtë. Ne të adhurojmë, o gjak i çmuar i mëshirës. Amen. O gjak i çmuar i Zotit tonë Jezu Krishtit. Shëroj plagët në zemrën teje të shenjtë të Jezusit. O gjak i çmuar i Zotit tonë Jezu Krishtit. Shëroj plagët në zemrën teje të shenjtë të Jezusit. O gjak i çmuar i Zotit tonë Jezu Krishtit. Shëroj plagët në zemrën teje të shenjtë të Jezusit. Në emër të Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Amen. Të dashur dëgjues, patët mundësinë që së bashku të lusim rruzarën e gjakut të çmuar të Jezu Krishtit dhe litanitë. Na ndihmoftë të gjithëve kudo qofshi, qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës. Shpirti i Krishtit më shenjtëro, tu. më shpëto, gjaku i Krishtit.